Punëtorët shëndetësor të lodhur nga pandemia me COVID-19 kërkojnë shpëtim në spitalet private. Në spitalin Klinika Gjibadhe Msistine janë punësuar 12 mjek, 3 prej të cileve janë nga sektori publik, ndërsa të tjerët nga klinika tjera private. Nga ana tjetër, në 10 muajt e fundit nga Sistina janë larguar 12 mjek, prej të cileve 4 në shëndetin publik dhe 7 në pension. Është evidente tendenca e largimit të punëtorëve shëndetësor nga shëndeti publik, jo vetëm në kohë të pandemisë, por edhe më para, në 10 vitet e fundit, si në spitalet private të vendit, ashtu edhe në mërgim. Me kujdes e ndjekim këtë trend dhe vlerësojmë se është shqetësuese për shkak se largimi kuadrit mjekësor profesional nga vendi është dëshpërues për ne. Para dy ditëve, mjekja infektologe nga klinika infektive në Shkup ka dhënë dorëheqje dhe është punësuar në spital privat. Punën në klinike kanë lënë edhe 3 infermiere. Për këtë, drejtoresha e klinikës infektive thotë se çdo herë ka mungesë të personelit mjekësor, shton se secili ka të drejtë të vendosë ku dëshiron të punojë. Çdo herë jemi me numër më të vogël të asaj që duam të kemi. Secili ka të drejtë të vendosë ku do të vazhdojë karrierën, si dëshiron të vazhdojë dhe këtu nuk mund të veprojë. Në çdo rast, të gjithë ata vullnetarë dhe të gjithë kolegët që na erdhën në ndihmë, seriozisht na kanë ndihmuar dhe me ta arritëm të përballemi me intensitetin dhe peshën e punës që e kemi. Jasmina Kalamaris, mjekja që udhëheqëse me repartin infektiv në spitalin të shtatori, paralajmëroi se do të punojë edhe në repartin infektiv të tetë shtatori, por edhe në Sistin. Do të punoj në të dy institucionet së bashku me gjithë ekipin. Sinqerisht i lutem Zotit që të më japë fuqi mua dhe gjithë personelit mjekësor që të qëndrojmë në këtë betejë. Lodhja dhe lufta me COVID-19 është një prej arsyeve pse kuadri mjekësor largohet nga sektori i shëndetit publik, konfirmoi Filipçe. Është fakt që në periudhën e kaluar kishte transferim të personelit mjekësor nga sektori publik në anë privat, theksoi kryetarja e shoqatës së motrave medicinale, Gordana Beshlioska. Është fakt të cilin e din të gjithë nga kategoria jonë dhe vazhdimisht ndodhen transferime të tilla. Përndryshe, dy anesteziolog prej gjithsej 13 në spitalin e qytetit të shtatori në kulmin e pandemis me COVID-19 u larguan që të punojnë në spitalin privat Sistina.